Kryeministri Edi Rama ka zhvilluar konferencën për shtyp të fund vitit ku është ndalur te disa nga çështjet kryesore për zhvillimet ekonomike, por edhe politike. Që në nisje të konferencës, Kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar që vitit 2022 pritet të nisë me shtrëngime të masave anti-Covid për shkak të përhapjes së shpejtë të Omicron. Nuk mundet dot ta kalojmë sigurisht ndodh asgjë dhe mbase disa masa do duhen rimar. Do kemi parasysh që gjitha kjo varet nga spitalet, se mbylljet që po ndodhin jashtë janë lidhura me spitalet që po mbushen ose po shkojnë pikën që po saturohet sistemi. Uroj, shpresoj dhe besoj që jo. Po disa masa do t'i marrim me siguri se s'kemi rrugë tjetër. Por teksa paralajmëroi të tjera masa shtrënguese në kuadër të pandemisë që do të sjellin reduktim të lëvizjeve dhe aktivitetit të biznesit, Kryeministri Edi Rama i dha edhe një ultimatum bizneseve, që sipas tij nuk bëjnë deklarimin e plotë të pagave të punonjësve dhe pikërisht to biznese do të përballen me akuzat për evazion e përpasoj me burg. Drejtoria e tatimeve në dijenin time ka përgatitur dhe ka nisur apo do të nisë një letër për të gjithë tatim pagusit me deklarime shqetësuese, duke ju kërkuar që të vetë rregullohen me deklarimet e reja deri në 20 janar. Në rast mos vetë rregullimi, do të ketë hetim të thelluar për evazion dhe në rast se deklarimi pasak dënohet me gjob, evazioni dënohet me burg. Në një kohë që kryeministri fliste për evazion e aksionin dhe bizneseve, që si pasi do të përballen me burgun dhe akuzat për evazion, gazetarët e kanë pyetur Kryeministrin Edi Rama se përse nuk ndaloi koncensionin e inceneratorve, siç bëri me Francesco Beghetin, që sot shteti shqiptar i detyrohet mbi 110 milion euro. Cili standard? Si pas nesh, po. Po, si pas arbitrajit, jo. Po, punë më dhe fort. Si pas nesh, jo. Dhe po të them dhe njërë tjetër atë gjithë kam thënë. Kur ai njëri i cili është person kërkim për krime ndaj këtij vendi do t'i marrë ato lek, atëherë hajdeni dhe do flasim prapë. I pyetur nga gazetarët për skandalet e njëpasnjëshme, siç ishte rasti i arrestimit të ish-ministrit Lefter Koka për aferën e inceneratorëve apo edhe publikimin e të dhënave personale, kryeministri Edi Rama sërish nuk ka mbajtur përgjegjësi. Përgjegjësia është individuale. Shumë individuale, madje. Çdo kush që merr një detyrë zgjidhet për një mijë e një arsye të cilat nuk bien si arsye në momentin kur ai ose ajo gjenden në faj. Nuk kemi ne numra kartës identiteti në regjistrin e patronazhit. S'kemi. Pik. Por kur vjen fjala për gjyqtarët e tjerë, për vendime që cilësojnë jo të drejta nga qeveria, kryeministri Edi Rama paralajmëron se do të marrë masa ndaj tyre, duke rithekësuar edhe njëherë ndërhyrjen flagrante që po planifikon paralel me procesin e vettingut. Si gjykatësi që merr përsipër të bllokojë një vepër publike për fëmijët dhe të endet akoma lirisht rrugve dhe të mos merret dhe të gozhdohet për para drejtësis, këto janë gjëra që janë alarmante. Janë alarmante. Apo të tjerë gjukatës që na kanë marrë fytyrën. Kryeministri Edi Rama nuk pranojnë të komentoj zhvillimet brënda kampit opozitar apo në lidhje me shkarkimin e presidentit Ilir Meta, duke deklaruar se në vitin e ardhshëm do t'i shmanget për plaseve politike dhe do të fokusohet tek qytetarët.